Për të përcjellë zhvillime deri në këto momente, do të nisim me lajmin e fundit. Policia ka identifikuar bashkëpunëtorin e autorit të vrasjes së Behar Sofis dhe bëhet fjalë për shtetasin Bujar Leza, i cili ndodhet në paraburgim për dhunë në familje. Ndërkaq, ndaj këtij të fundit është ekzekutuar masa e sigurisë arrest me burg. Për më shumë detaje, unë do të lidhem tani me kolegen Doriana Bezat. Dori, përshëndetje. Përshëndetje Ola, vrasja e biznesmenit Bujar Sofia, lidhur edhe me të shkuar në ti kriminale i arrestuar jashtë vendit për trafik të lëndëve narkotike, i cilësuar edhe si bos droge, pati një impakt shumë të madh në publik edhe për faktin që ekzekutimi ndodhi në mëngjes, në mes të Tiranës, në zonën e piramidës, teksa 66 vjeçari ka qenë duke lëvizur në këmbë, ku një i ri u afrua me bicikletë e qëlloi për vdekje dhe u largua. Vetëm disa javë më vonë, në 13 mars, policia e Tiranës mundi që të vënë në pranga gjithsej 4 persona me syre edhe ekzekutorin, i cili u kap në Malin e Zi. Ai ishte Enerjet Shyti nga fshati Kamës, nga fshati Krabi i Tiranës. Njëherë pas krimit ai ishte larguar jashtë vendit për në Malin e Zi, aty ku punonte me kohë të pjesshme si bojadin, ndërkohë që policia vuri në pranga dhe tre persona si bashkëpunëtor: Skënder Bahtin, Leonard Xhixhën dhe Giuliano Vishën. Ndërkohë që me fillimin e hetimeve gjatë këtyre muajve, mundi të identifikohet dhe një person tjetër i cili ka qenë në rolin e bëzhgues dhe është pikërisht 28 vjeçari Bujar Leza, i cili kishte njohje me të arrestuarin tjetër si bashkëpunëtor, Leonard Xhixhën. Të dy këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin e kanë ruajtur për 4 ditë rresht objektivin e turmit, 66 vjeçarin Behar Sofia, deri në momentin që kanë njoftuar ekzekutorin se 66 vjeçari i doli nga banesa e tij dhe po qarkullonte në këmbë përballë piramidës. Duhet thënë se i arrestuari si bashkëpunëtor Bujar Leza nuk është një emër i panjohur për policinë. Ai ndodhej në burg për veprën penale të dhunës në familje aktualisht dhe aty dhe ju komunikua masa e re e arrestit si bashkëpunëtor në vrasjen e 66 vjeçarit, por Bujar Leza rezulton edhe me pretendent të mëparshëm penal që e lidhin edhe me emrat e të arrestuarve të mëparshëm si bashkëpunëtor në vrasjen e Behar Sofis, dhe pikërisht me Leonard Xhixhën në nëntor të 2014 në fshatin Gjorit të Bulqizës kanë tentuar të vrasin një person, por gjëja nuk u finalizua dhe edhe atëherë Bujar Leza dhe Leonard Xhixha u përgjigjen përpara drejtësisë për këtë vepër penale. E qartë. Faleminderit Dori. Faleminderit juve. Një automjet doli nga rruga mbrëm vonë në Tale të Lezhës dhe u përpara